Mëngjesim, miq, mirë se u gjemë edhe sot. Është premte, data 5 prill 2024, ora 7 fix, nisim emisionin ora juaj dhe për ditën e sotme me urimin për një ditë sa më të mbar, të bukur dhe të shijoni. Këto ditë pranverore, tipike. Do jemi bashkë edhe sot në këto 2 orë të parë të mëngjesit, siç do ditë në fakt, nga hëna në të shtunë prej orës 7 deri në orën 9, do të përpiqemi që në mënyrë të përmbledhur të njohim me zhvillimet kryesore që kanë ndodhur në 24 orët e fundit, për t'i dhënë pak vetes ritëm dhe më pas të kthehemi për vetëm pak minuta në pjesën tjetër për komunikimin e drejtë për drejtë me ju, mes bisedave në studio, përpse jo edhe mesazheve në rrjetet sociale. Kështu që do të ndalemi fillimisht me lajmet nga vendi në oranews.tv, faqen tonë të webit. Emri dhe foto urëzua nga taraca e biznesit familjes së tij në Lezhë ndron jetë te trauma 21 vjeçari. Zibraka Sokolaj e dyshimt mënyra se si policia ka shkëputur ndjekjen e personazhit kryesor. Gjykata vendos siç themi ne, spak delën deklarat, fjala e Dumanit u nxor nga konteksti. Vrau motrën bashkë me burrin, këto janë pamjet e arrestimit të shqiptarit me burgim të përjetshëm. Turizmi malor Guni duhet punuar me sinjalistikën që të mos kemi aksidente. Bedinaj, agjencia kombëtare, bregdetit e korruptuar, puna bëhet në teren jo nga zyrat. Pagat e pamjaftueshme, zuni punojësi do siguri që të mos largohet. Vathi, ja disa nga problemet që mund të ndeshemi në këtë sezon veror. Aksident në aksin Shkodër Hani Hotit, kamioni përplaset me automjetin, dëmtohen në Nebir. Parandalimi ekstremizmit të dhunshëm prezantohet studimi i dëmës për Shqipëri. Spak, në Kosovë, blihet eksplozivi për vrasjet me pagesë grupet shqiptare jashtë po porosisin pistoleta. Prezantohet reforma e sundimit ligjit. Inspektorati i Lartë i Drejtësisë marr veshje bashkëpunimi me Universitetin e Shkodrës. Vrasja me thike 18 vjeçarit në Shkoz, gjykata lënë në burg 4 të miturit. Vrasja, po vetë vrasje, prokuroria çon në Vjen kërkesën për ekspertimin e vdekjes Antonio Karafilit. I morën paratë dhe kartat bankare një personi, arrestohen dy autorët, policia u gjen kanabis. Afera 5D ish drejtori në bashkinë Tiranë Anton Punavia njihet me masën e sigurisë. Historia u arratis në vitin 1997 dhe fshihej në Korenë e Jugut, ky është i shumëkërkuar i dënuar me burgim të përjetshëm qëmbërin nesër në Rinas. Sfidat për sigurinë dhe mbrojtjen e të dhënave, komisioneri takime me zyrtar të SBA-s. Hajduti arratiset nga dritari autobusit përfundon në pranga, me 500.000 euro të pat deklaruara del nga burgu Alda Klosi. Pamjet e mega operacionit nga vjedhjet e droga zbardhen emrat e 69 shqiptarve të arrestuar dhe të kërkuar në Greqi. Balla i plajmin, nesër mbërrin në Rinas i dënuar për 3 vrasje në 97-ën ishte fshehur në Korenë e Jugut. 75 vjetori themelimit të NATO-s, ambasada SBA-s, komunitet aleatësh të bashkuar për demokraci dhe liri. Dyshohet i qëllimshëm zjarri përfshin pyjet e fshatit Niç në Pogradec. A mund të paraqesin rrezikshmëri prokuror, Dumani përplaset me andarët e KLP-s, kreu i SPAK, çfarë do të thuash, jemi njerëzit më të kontrolluar. Dumani flet për raportin me media dhe gazetarët në takime diskrete që unë organizoj. Dumani, SPAK ka vendosur kontakte të drejtë për drejta me shtetet e Amerikës Latine, rol të rëndësishëm për nxjerrjen e Shqipërisë nga lista gri e FADF-s. Kreu i SPAK, institucione shtetërore, nuk po raportoi rastet e korrupsionit. Aldin Dumani, i SPAK-ut paraqitet në KLP-s, bardhet arsyeja, fluks kamionësh në pikën kufitare të Kapshticës krijohen rradhë mbi 2 kilometër në pritje për të ikur drejt Greqisë. Shojmë lajmin nga politika. Çuçi, votimi me konsensus i amnistisë penale, akt për t'u përshëndetur.
Çështja e Xhibrakës po përdoret politikisht, Dedaj Gazmend Bardhi është një babale 2. Çështja e Xhibrakës Rama, Gazmend Bardhi ka nxjerr vetëm fakte. Laboratori i drogës në Xhibrakë Logu gënjesi Gazmend Bardhi, ashtu edhe Olsi Rama. Amnistia e kaluar është vetëm për njerëzit e thjeshtë, elitit, deklaratë e Dumanit, shumë shqetësuese. Rruga është betejë pa kthim. Berisha, nesër në orën 11, shqiptarët marshojnë bashkë dhe të pastrojnë zyrat e bashkisë. Po godit e spaku, Alibeje pas votimit amnistisë, rithemelimi bashkoi votat me Ulsiu. Me da merë pjesë të iftarin organizuar nga në kryetari bashkisë Kavaj, po i bekuar i Ramazani sjell bekime për çdo familje shqiptare. Votohet 110 vota pro amnistia penale në kuvend, rrezohet amendamenti i Bashës. Amnistia Alibeje, djalli qëndron në detaje, përfitojnë drejtorët e dënuar nga GJKK-ja. Votimin në kuvend miratohet me 116 vota pro projekt ligji për amnistinë penale. Bardhi për Bashën kundër amnistisë penale, dalin ata që janë drejtdalës nga politika. Po luhet një pazar i ndyrë. Basha, zyrtarët e korruptuar do përfitojnë nga amnistia. Bardhi, nga amnistia përfitojnë dhe protestuesit opozitës, përjashtohen zyrtarët në nënhetim apo të dënuar për korrupsion. Kryesia e PL-s zgjedh edhe 4 drejtues të rinj në qendër dhe qarqe. 42 gradë dhe 27 mitur përfitojnë nga amnistia, manja, pas ka qenë shkruar të bohin në muajin e Ramazanit. Amnistia penale, manja, 700 të burgosur lirohen me njëherë, 400 të tjerë ulje dënimi nuk përfitojnë të dënuarit e përjetëshëm. Murizi Sulmon Spakun evokon kohën e komunistit Arben Kraja. Mungjullari kompania 5D e drejtorëve të bashkisë Tiran me investim 15 milion euro në det, Redi Molla aksioner. Braçi i drejtorit të opozitës për koncesionet, ju na keni lënë këtë model të shkatrimit pronës publike. Prezidenca e BE-s dhe PE-s arrin marrëveshje për planin e rritjes ekonomike për Ballkanin. Hapim tunelin e Llogaras për 2 muaj, Balluku puna në Muriz u ndërpre për problemin gjeologjik. Gogu i kujton flamurnokës, vilë 786.000 euro, i jep llogari për akuzat e gazit, pastaj fol për ata që janë në SPAK. Hasani, Shqipëria thellësisht e angazhuar në mbështetjet e Ukrainës. Media greke, Athina Heqdor, nga vetoja kundër Shqipërisë, nënshkruan marrëveshjen e mbrojtjes dhe sigurisë mes BE-s dhe Tiranës. Kush ishte në laboratorin e Xhibrakës? Bardhi, dosja nuk është hetuar e plot, Balla, Berisha, e di kush është 45 vjeçari pa identifikuar. Meta, ekonomia e vendit u ngadalësua në tremujorin e 4 të vitit 2023. Rama, dokumentari në zbulim të thesareve të Shqipërisë, i Bethany Hughes, premier në kanalin britanik Channel 4. Koqiu, takim ambasadorin britanik, rritje e bashkëpunimit në shëndetësi dhe mbrojtjen sociale. Mandati i gjatshkës deputeti PS-s, vendos këshilli rregullores dhe mandateve, pristin ditën e hënë. Balliu denoncon korrupsionin në bashkinë Tiranë, nesër në orën 11 në protest, dosja ishte arkivuar me urdhër politik, Majko përplasen me nokën, të të përgënjeshtrosh ty, është më shumë se humbje kohë. Kjo aleancë është andi SPAK, Alibeje po u japi një dorë hajdutve dhe lënë në shantazhin policor të gjithë protestuesit. Një shkollë e re po ndërtohet në Golem, Rama, do t'i jap komunitetit një godinë me standarde për arsimin. Tabaku Felajt, më shumë flisni ju se sa ne, socialistja ju pëlqen të llogariteni kur vjen puna te efektet e pagës. Balla në kuvend, Berisha është personi që e di emrin e 45 vjeçarit, endet pa identifikuar në dosjen Xhibrakë. Shojmë lajmin nga rajoni. Lajçaki i ka përzyem disa mospajtime, vazhdojmë diskutimet në bazë të idesë së BE-s për kompromisë.
synohet për shkallëzimin e situatës, lista serbe reagon për herë të parë për pasurinë e konfiskuar të Radojičić në Kosovë. Konfiskohen tri pronat të Radojičićit në Kosovë. Kosova pajtohet me propozimin e BE-s për dinarin, bislimi, Serbia kërkon kohë. Kurti pret në takim Lordin Stuart Peach, liçpëria dhe siguria shkojnë bashkë. Prokuroria greke urdhëron kallëzim penal për mbashtrim elektoratit dhe 11 deputetëve denoncimin e bëri kreu i partisë. Kuvendi i Kosovës përkujton me seancë solemn në betejën e Košares. Zhdukja e 2-vjeçares në Serbi vuçi si jep lajmin e hidhur, e tërhoqën zvarr me makinë dhe hodhën ujrat e zeza. Nesër nisë të Kosovë, censi i popullsisë për herë të parë regjistrohen dëmet nga lufta. Plani 6 miliardësh për rritjen ekonomike në Ballkan arrihet marrëveshja në BE. Tjetër takim për dinarin, BE kërkon zgjidhje nga krye negociatorët, kritikohet Lajçak. Pyetjet votimi gjatë këtij muaji, Vučić kërkon formimin e një ekipi për të luftuar andarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Garantuese e raporteve SBA Kosovë, Osmani e veçon deklaratën e Skobarit në një video për 3 videt në krye të shtetit. Zgjedhjet në veri miratohet flet votimi, shtyhet regjistrimi i votuesve jashtë vendit. Goditen 6 grupe kriminale, 10 ata arrestuar në Greqi, mes tyre ka edhe shqiptar. Takimi i radhës në Bruksel, optimizëm rreth marrëveshjes për dinarin. Kurti viziton Veriun, çmenden serbët të shpushtues kërkon tensione të reja. Ambasadori dhe Quinti takohen me krerët e shtetit në Kosovë. Shohim lajmin nga bota. Papa përsëriti kërkesën për armë pushim të menjëhershëm në Gaza. Biden, mbështetja e SBA-s për Izraelin, varet nga mbrojtja e civilve. A ka Donald Trump imunitet presidencial? SBA-ja me sanksionet e reja nga Irani. Eklipsi në SBA ndez teori nga më makabret për konspiracionistët, do sakrifikon njerës dhe do të ketë tërmete. Sportistja zhvishet për para kameras dhe poston klipin në internet. Aratizja spektakolare, shqiptarit nga burgu në Gjermani si arriti 21 vjeçari të shpëtoj nga sytë dhe duart policëve. Pasagjerët hidhe në det për të shpëtuar nga zjarri në tragedin tajlandez. Rritja numrit azil kërkuesve, Finlanda zjat mbylljen e kufirit me Rusinë. Ishulli italian ofron dhite egra për adoptim, kujdo që arin t'i kap. Ndaloj e tani Joe, bashkëshortja i kërkon Bidenit ja fund luftës në Gaza. Mbetet impotent pas operacionit për rritjen e organit gjenital, 20 vjeçari merr dëm shpërblimi 110.000 euro. Që aktivizohet një bombë 100 kg në luftën e luftës së dytë botërore. Bulgaria gjen armë që dyshohet se janë lidhura me Hamasin. Shtohen thirrjet që Izraeli të mbajë përgjegjësitë për sulmin ajror në Gazë. Alarm në Danimark, ushtria aktivizon raketën me defekt mbyllet hapësira ajrore dhe detale. Ngrihen dyshime, Kate Middleton e bëri video në presion. SBA kundërshton antarësimin e Palestinës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Dy papagaj zbulojnë tradhinë e gruas në Turqi, jasesi. FSB-ja arreston dhe 3 persona lidhur me sulmin në Moskë. Fëmija 2 vjeçar nxirret i gjallë nga një pus në Indi. Në këtë që ndalemi nga sporti.
Mbappé largon Vinicius nga Real Madrid, tre klube gati të bëjnë çmenduri për brazilianin. Liverpool nuk gabon në Anfield, ndaj Sheffield United, ruan kreu në Premier Ligës. Mbrojtësi i kombëtarës merr në Spanjë diplomën për drejtor sportiv. Yasir Asali shënon super gol në stërvitje, feston si Cristiano Ronaldo. Gjelozin në kombëtare, Daku pres ftesën nga Silvinho në Europian, po bëj performancë të mirë në Rusi. Video Balotelli shënon ndryshi, por këtë herë bën më shumë buj festimi i çuditshëm i tij. Dëshiron dhjetën e Messit, Felix, sikur të isha vetëm një ditë në vendin e Dekos. I uritur të mësoj, u përshtat shpejt trajneri i Spartës thure lozhe për Tutsin. Peshë ngritje, Brigencalia i dhjeti në botë, shtanga shqiptare mbetet jashtë lojrave olimpike. Beşiktaşi publikon formacionin zyrtar Ernest Muçi titular ndaj Başakşehir. Rubin Gazani thot jo ofertës për Milin Daku. Gjysmëfinalja e kupës së Kroacisë, tifozët pushtojnë fushën për të sulmuar lojtarët. Video tifozët e Interit zgjedhin golin e Cristian Aslanit si më të bukurin e muajit mars. Plasje masive në turin e Spanjës. Disa ciklistë rëzohen në tokë, kampioni Vingegaard me oksigjen në spital. Icardi dhe Juventusi Wanda Nara ndez rritin me postimin e fundit që hap zërat e Mercatos. Nuk do të na bëjnë dhurata, rikthehet Sommer, Inzaghi i qet për formacionin. Këto ishin zhvillimet kryesore të 24 orëve të fundit, të nderuar miq, nga vendi, rajoni, bota, sporti, por këto dhe çdo lajm tjetër më të detajuar e gjeni duke na vizituar pikërisht në faqen tonë të webit oranews.tv. Aty do gjeni gjitha lajmet e ditës dhe jo vetëm në www.oranews.tv, ku mund ta ndiqni aty dini tashmë edhe në live stream në pjesën e sipërme, duke parë dhe dëgjuar në radio. Ora 7:18 minuta, ne kthehemi në studio për të nisur komunikimin me ju edhe për sot. Nga ky moment deri në përfundim, pra deri në orën 8:55 minuta, do të jemi së bashku në transmetim të pandër përveç bllokeve të reklamave 0688 99 00 008 dhe 0688 69 92 900 për takimin e parafundit kësaj jave. Premte, data 5 prill 2024. Na ndiqni krahas televizorit edhe në radio, duke na dëgjuar në 96.7 MHz. Nëse jeni duke shkuar për në punë, duke udhëtuar, apo pse jo edhe në shtëpi, e keni çdo ditë radion të sintonizuar dhe sinkronizuar edhe me televizionin Ora News për të ndjekur dhe informuar me lajmet, por keni aty informacione nga fusha të ndryshme. Kështu që do ta bëjmë interesant udhëtimin tuaj shoqëria me 96.7 MHz dhe live stream, siç edhe e tham pak më herët në oranews.tv. Ju presim edhe për ditën e sotme në 0688 99 00 08 dhe 0688 60 92 900 për të gjithë ata të cilët na kanë pyetur prej muajsh në fakt, dhe ne prej muajsh e kemi përcjell me shqetësim her pas here, të lumtur në disa raste kur mendonim se do të kalonte ose kishte shenja për bashkëpunim që të votohej. Më në fund është amnistuar ditën e djeshme në një seancë të gjatë, po themi, parlamentare. Amnistia penale, ku tashmë do të përfitojnë ata të cilët janë pjesë e atij drafti të mëhershëm, por që tashmë është kthyer në diçka konkrete, sikundër u tha edhe ditën e djeshme në debatet e seancës parlamentare, do të jenë 700 burgosur një herë që do të përfitojnë, dhe pastaj pjesa tjetër, një pjesë e konsiderueshme, po themi, do të ulet dënimi, duke hedhur poshtë dyshimet dhe ato problemet e herpasheshme për plasjet e forta politike që gjithmonë janë aty sa herë cënohen në çfarë do të forme interesat e njerëz apo tjetrës palë. Gjithsesi, ky është lajm i mirë për ata të cilët janë pjesë e kësaj kategorie përfituesish, që të shijojnë lirinë e tyre dhe me shpresën që të mos bëjmë gabime. Mirë, 7:20 ora, ne presim telefonatën e parë për ditën e sotme. E kemi linjë apo jo, duket?
Mirë, do të presim vetëm pak sekonda në 0-6-18-99-00 0-0-8-0-6-18-60-92-900 për këtë pjesë të parë të emisionit. Ora juaj në takimin e sotëm e premte, data 5 prill. Ju kemi informuar në minutat e para të emisionit me lajmet në oranews.tv, të cilat detajuara i gjeni edhe duke na vizituar ju në çdo moment të ditës dhe kudo që ndodheni. 0-6-18-99-00-00-08-0-6-18-60-92-900. Më vjen mirë që vleti pak sa informacioni, se pas ka edhe të nga datë të cilët nuk e kam për cilë si zhvillim. Po, e vërtet është. E thoni nga gëzimi e vërtet, jo nga dyshimi se mos po themi ndë informacion nga buar, apo jo. Është e vërtet, ka kaluar tashmë dhe besoj është e zbatueshme sot të hënën. Nuk e kam ide se si funksionon. 7:21 0-6-18-99-00-00-08-0-6-18-60-92-900. Njoftoj nga bashkoni edhe për ditën e sotme në këtë pjesë të parë të emisionit deri në 8:55 minuta do të jemi së bashku edhe për ditën e sotme për të na thonë, na treguar probleme shqetësime që ju keni. Sigur mund të shkruani edhe në rrjetet sociale, në Facebook, në Instagram, qoftë në Facebookun apo Instagramin tim, por edhe në faqet zyrtare të televizionit Ora News, aq shumë të klikuara tashmë. Shikoni telefona sepse më duket nuk bie zilja. Ju lutem. Okej. Okay. Pas kemi. Okej. Okay. Lajmi mi që pas kemi përveç Lentit, pas kemi edhe të tjerë të regjia. Faleminderit. Tani jam i qetë, po. Alo, përshëndetje. Mirë mëngjes, Klod. Mirë mëngjes. Si jeni? Mirë, si jeti? Lodhe jam mërzit e Klodi. Po, lodhe mi, po nuk mërzitemi. Na e ullë pak zërin televizorit të lutën. Ta. Më thuaj. Të lutëm. Po, Klodi. Po. Kam i ankesë una. Kam mbyllur pensione e gruas që në 14 vjetor. Ke aplikuar për pension pra? Po. Aha. Edhe nuk më kanë kthyer asnjë përgjigje. Jo sot, jo nesër. Po. A kam mbushur 61, 62 hidhet për 63. Po pse ka gjuar? Nuk e di valla. Po, okay. Jena shkurt marzi, bje 3 muaj e ca. Po, 14 vjetor. Po pra. I kam mbyllur dokumentat e gruas. 3 muaj e gjysmë. Po. Ke pyetur? Kurse, mora atë botën që i kam mbyllur dokumentat, par vijen, më tha mu të presë dhe një javë. Kusht të thashtu? Ai që i kam mbyllur dokumentat e gruas. Shiko. Me online, unë s'marvesh me ato, me online me këto. Se jam mosh 70. Po ai keni mbyllur, pra keni aplikuar. Po i ka aplikuar, po më tha mua do presë një javë. Po se që do presë një javë unë? Si e ka emri zonja që të pyesim? Shiko, zjasim pak ato... Dashuri Ruko. Si? Dashuri Ruko, Strum. Edhe njërë. Strumi. Emri. Dashuri Ruko. Ruko, po babaj? Amit Mamo. Jo, vetëm emrim duhet. Amit. Ku banon ju? Në Strum. Ku i bje Struma, të lutem se s'po e... Poshtë Roskovecit. A, okej. Okay. Poshtë Roskovecit. Faleminderit, Klodi. Faleminderit ty nderuar. Për telefonatën, ditë mbarë. Bukur. Zjasin e thashe edhe njëherë, mund të shkojnë deri në 2-3 muaj, por kur kalon 3 muaj, pastaj ndoshta mund të ketë ndonjë problem që edhe njerëzit nuk e din, por... Gjithsesi, nuk e besoj, sepse edhe në rast konstatimit problemeve të dosjes, qoftë me vitet e punës apo ndonjë problematik tjetër e mos plotësimit të periudhës të paktën minimale, apo të asaj se çfarë pretendohet nga aplikantët për aplikuesit për pension, qoftë burrat apo grat, përgjigja nga institucioni kthehet dhe megjithatë, më duk pak sa e çuditshme se në rrethe nuk është ajo ngarkesa e masive, çka e pamundson shqyrtimin në një kohë edhe më të shpejtë të dosjes pensionizme. Megjithatë, pyesim ndoshta ka ndonjë
problem që zotri sende nuk ja kanë thënë. Me rëndësi është fakti që pagesa pastaj merret dhe ju dini këtë, ja u kemi thënë gjithmonë, merret në që nga momenti kur ju keni plotësuar moshën për të dalë në pension, por kjo është tjetër gjë. Urem dhe shpresoj mos ketë probleme. Mirë, jemi në 3-4 minuta të fundit pjesës parë të programit në 0-6-18-99-00-008 dhe 0-6-18-69-22 900 për këtë pjesë të parë. Alo, mirë mëngjesi. Alo. Mirë mëngjesi, dashur. Ku drejtja jam unë që të marra me datë 1 ditën e hënë për pensionin për të pytu? Po, ma thuj problemin e dashur. Që mëlla ta unë vitet e punës që hapa gjygjën e marra vendimin për pensionin, e nga nuk në ka arvur akoma. Vendimin e gjykatës? Ti se do të kemë përgjigje. Si ishte, vendimi i kujt? Vendimi, ku drejtë e hoxha, mëlla marra vendimin për pensionin, e ne që të marra ty në telefon. Si vendimi, zoj, ma rikujto më mirë problemin, zdo më thonë marra vendimin? Hapa gjygjen dhe marra vendimi për pension që e kam fituar, edhe nuk më ka arë, e kam marrë vendimi qështë një narë. E ke quar... Ke sigurimet shokërore në Elbasan, edhe më kanë shko pytë atje ku merët pensioni, unë kam pytë nuk e kam marrë akoma. Si ke emri? Kudret e Hoxha. Pensionin e këti muaj e ke marrë zonjë? Jo, s'ka marrë asë një muaj, unë që kura kam mëllë kam 21 muaj. Që kam dalë, kurse vendimit është të marrë. Po, e kuptova. Ok, zonjë, numri juaj është me, në fund, një sekund, me 362 apo jo? Jo, numri ishtë me 68-94. Jo, mos e thuaj në publik, vetëm lëre pak të regjia të lutem. Dakord? Faleminderit. Për telefonatën, kujdesim që t'ja marrim pak numrin zonjës, se më duhet për një saktësim, se për shikoja emrin këtu, i kisha bërë DNF, që është afër, po nese, s'ka rëndësi. E mbylli. Ok, do marrë sërish, pa problem. 7:27, do të presim edhe një tjetër telefonatë të fundit për të pjesë të parë në 0-6-18-99-00-008 dhe 0-6-18-69-22-900. Mi mëgjesi? Alo? Alo? Po. Selam Beka jam u klotë, mëgjesi. Më thua i ndëruar. Se kam... Edi, bëjë të ke fa, disa disë po sotë fjetë të gjithë. Edi, nuk më ke sjell kodin e portalit. Më kam sjell, o? Jo, po së shkodi, aji është kodin që të vjen njëherë një përdorim, është që të vjen celular, kodin që ti futesh aty. Më kuptoni dashur? Pra, kur futesh me kartën tënde, të identitetit, më kupton? Futet edhe kodi. Ti s'ma ke sjell, ti më ke sjell kodin që të vjen mesazh. Po nuk është ai kodi, ai është kod sigurie. Ai është një përdorim, është ai vetëm një herë përdoret. Po, e di, ai Zerkalim që quhet Zerkalim. Bravo, atë duhet, po mos e thuaj këtu, ma shkruaj në... Po, si kur tani, sa më duhet. Po jo, s'ma ke nisur, ja, po të duhet shife tani, ja ta hapu në këtë tani. Një sekund, mos u largo. Po, si ka bu, të lutë, po. Jo, më ke nisur këtë, përshëndetje fjalkalimi juaj, për vetëm një përdorim është 367950, këto fjalkalime që janë një përdorim, shë, kupton? Kjo ndryshon tash, jo, ndryshon kjo. Po këto ndryshon për herë, do më thonë ti këtu më ke sjell 4 fjalkalime, 1, 2, 3, 4, sa herë që ke hapur portalin, më ke sjell një fjalkalim. Po jo aji, më duhet aji kryesori, jo kjo që të vjen i dyti. Po ku e di këtë dhe që se di, unë nashim më këtë tjetëri zinë. Po si më tjetëri, si futesh ti në Elbenia, si e futur? Unë jam futur me atë që kam pasur në fillim, po më më sanë që nuk është majnë ashtë jaj, këtë jo, nuk është. Si të thanë është i jotja jo, Elhamdani, si të futë mu, se vetë me kartë identiteti nuk futë është do. Po më duke se ta kam dhënë, më duke atë me atë që në qo se kërë është të minë, se më nuk do dhënë, se të se që nuk jetë ata i shu. O Elham, po nuk ma këtë dhënë për tani, se po të ma kishë dhënë, ja kur kam bisedën me të. Vdora, pra shikoje. Po jo pra, jo, ja shikoje dhe vetë tani kur në bëllësht telefoni, shikoje në WhatsApp, dakord? Edhe ma nisë pas taj. Faleminderit shumë. Shkojmë publicitet thej më njëherë pjesën e dytë. Ora 7:31 minuta. Konsumoni ujë të mirë në shtëpinë tuaj dhe këtë mund ta bëni vetëm duke u abonuar në Ecosoft me 13.900 lekë në vit. E përmenda fillim të shpimit sepse shpesh më pyesni për cilësinë po e po, por pastaj si me lezet dini edhe tek çmimi. 13.900 lekë është çmimi për të abonuar në Ecosoft, tarifë vjetore, jo mujore.
dhe shumë pak në krahasim atë se çfarë dhe sa ju shpenzoni aktualisht, por gjithsesi shëndeti mbetet kryesorja përballë çdo gjëje tjetër. Nuk do të bëni më pyetjen kemi apo s'kemi ujë në shtëpi, edhe në rast se nga rrjeti ujësjellësave nuk do të ketë ujë. Depozita e vogël, por na musqare e Kosoftit do t'ju nxjerr nga situata për disa orë, për shumë orë, me thënë të drejtë. Dhe sasia, një tjetër element, gati 200 litra e filtruar. Shikoni, mos e ngatroni asnjëherë këtë se kur themi 200 litra, 200 litra filtrohet. Pra Ecosoft nuk prodhon ujë, që të jemi kështu të ndershëm me njëri tjetrin. Ecosoft merr ujin që vjen nga rrjeti dhe e kalon nëpër ato filtrat e fshet dhe kthen në të pishëm, në të konsumueshëm, në të shëndetshëm produktin përfundimtar, por nuk e prodhon ujin, vetëm e filtron. 200 litra në ditë besoj që është mjaftueshme. Dhe vetëm një gjë që duhet bëni është telefononi në 067 40 40 504. Dhe asgjë tjetër. Për çdo gjë mendon vetë kompania Ecosoft, që patjetër e falenderojmë. Bukur. 7:32 ora, pjesa e dytë e programit në 068-99-00-008 dhe 068-60-92-900. Kur u miratua, dje në seancën parlamentare të ditës djeshme është miratuar, sepse do dikush se nuk e ndoqë, është miratuar në fund, si zakonisht, por këto muajt e kaluar i mësuar që seancat parlamentare të zgjasin jo më shumë se sa 15 minuta dhe rendi ditës kalon dhe me procedurë përshpejtuar, por që në kushte normale funksionon që në fund të diskutimeve për çështjet e rendit të ditës të votohet edhe përfundimisht ajo për cilën është diskutuar. Prandaj nuk e keni vënë re se jemi mësuar gjithmonë në anormalitet dhe kur diçka bëhet normale na bën përshtypje. 7:33 minuta, kjo është pjesa e dytë, ju presim përmes dyrmave të kontaktit që keni në të djathtë të ekraneve tuaja. Mirëmëngjesi. Alo. Alo. Të lutem ule zërin e televizorit. Po më keni dytë, po këto lash më. Tani, ose fike më mirë se ka një buton televizori që fike datë. Ka, ka. Sepse na pengon, edhe mua edhe ty prandaj. Po të mbaj me mua betë derisa të gjesh pultin, ha? e pika. E fika? Pas më pyet mua, ti e di më mirë se unë. Jo, unë e fika, jem mirë të shi. Unë jam shumë mirë, edhe po ta lini ju, zërin të lartë, unë shumë mirë. Jo, në dëgjoj, të lutem, në dëgjoj? Të dëgjoj, ndërua. Dëgjoj. Unë jam perendja ju që të kam sen për atë pensionin nga korë të plasë, për pensionin suplementarë që nuk ma jatën të dojë. Pa dërë një... Pa se ishte vetëm. Më falë. Po. Nuk e di, do më thëmë që u Saraku e përfiton... Me ta këtë një përgjigje, i dashur. Po, më këtë fire, më kanë fire dhe e këta, por që nuk me jatë një të do të se të tjerë dhe jo japit edhe mos me jatë. A i ka ligji që 50% të pensionit, po unë marë 266.000 dhe ka pension. Inderuar. Po, do. Po, e shohë, kam dhe këtu për para, nga troba. Na i kanë këtë përgjigje. Po kam thirrë, po është nuk është përgjigje sakt. Po dakord, pra ky është marrë 50% mos majat. I dashur. Ta mbaroj vetëm një fjali. Neve na e kanë dhënë një përgjigje dhe unë ja u kam thënë. Po. Dhe për çdo pretendim apo mendim që kjo është e pasakt, duhet i drejtoheni drejtorisë përgjithshme me letër. Po jam drejtuar një 2-3 herë dhe shiko, po si, i dashur, më të gjë pak, i nderuar. Ka një gjë, nëse institucioni na thot që është llogaritur sakt. Po? Nëse ju ka sjellë dhe ju përgjigje për mes letrave që kështu është, atëherë ku të pyesim më? Jo, ti ke shumë të drejtë edhe unë ku mund të pyesim më. Jo, ku të pyesim më, nuk thash mos pyet më, po thash ku, në cilin institucion të pyesim më dhe neve. Jo, ke shumë mirë. Po, dëgjoj, ligji për usërakët. Merin 100.000 lekë për që më usëraku. Duhet të marë 50% e përja. E ka ligji usërakët. Ok. Jo, e gjithi për shumë që usërakët i të akon 50% se kur është lirua? Dashur, dhe gjo pak. Bordo. Që të jemi shumë të ndershëm me ju dhe me gjithë të tjerë. Po, të ndershëm, po, pas të janë. Unë kam një huri për
ligjin e sigurimeve shoqërore. Po. Por nuk jam jurist. Që të interpretoj këtë. Jo, jo, të shpjegoj, i dashur, po. Jam shumë dashamirës, ju e dini këtë gjë. S'dua ta them. Dhe kur unë nuk e di shumë të sakt një gjë, unë marr kohë së pari për të informuar vetë dhe së dyti për të pyetur njerëzit e duhur për këtë gjë. Tani, unë po të them, në këto kushte që ne kemi marrë një përgjigje, se pensioni për zotrin është llogaritur sakt dhe nëse ka, më thuaj çfarë mund të bëj unë si gazetar ose dhe si Klodi po të duash, çfarë mund të bëj më shumë për ty dhe ku të drejtohem? Më thuaj dhe unë jam gati të ndihmoj. Më kupton kjo është? Në 2018 ka dalë një bakme, edhe sot tekstualisht kështu. Të gjitha ato ushtarakë që i ka dënuar Neni 29 të vitit 15-5-2009 që ka dalë një vëkëme, edhe me ka ullur më atë, se e menjen për para, pasër me ka ullur. Ta që ka dalë një vëkëme, me datë 19, sot tekstualisht kështu. Të gjitha ushtarakë që i ka Neni 29 që i ka prekur, të indeksojnë deri në kufirin 50%. Këta s'ma kanë indeksuar. E kuptova. Ta një pyetje ishte tjetër i ndërruar, por nuk më ndem. Më thuaj si mund të ndihmoj më unë. Po qa të të themi? Po hebre, po tani... Tani se ligjet në këtë vend nderuar lexohen edhe sipas dëshirës, prandaj unë nuk jam. Jo se vetëmeja kur del vetëmeja. Ja, mua më doli vetëmeja për shkak në 15-5-2009. Deri në 2019 më ndërprerja atë 50%. Tash në 2019 ka dalë një vetëme. Ti a dhe rezultat seksualisht që dhe pse nuk ta japin ty mendon? Po se zdo, ajo, sigurit në shëqyra këtu dhe i dërgoj, unë i bërë kërkesën, ja bërë kërkesën sigurit në shëqyra këtu, ajo i dërgoj sigurit në të ministrisë, të drejtorisë sigurit në postë në Tiranë, edhe të në sem përgjitë që të kanë sërë që kanë dhenë njërë. Po pra, edhe ne të njëtë në përgjitë që të kanë dhenë. Jo për ti e ke shumë mirë. Se dhe mua kështë përgjitë më ka mësime. Po, se nuk zbatoj ligjë, një shqip që kam patur në sigurim fëqirore, ka dalë në pension të shqip, edhe e pyta, edhe më tha, me 1% paguan të tërë. Me gjej një njëri që merë 50% edhe masil. Gjejta unë, një 2-3 veta që e marin aktualisht 50%. Po nuk e marin kështu, nuk e marin e të status, më kuptan? Gjithsesi, nëse do kemi ndonjë interes, do të njoftoj ndërua, çfarë do të themë më shumë? Unë falenderoj ti Rovski. Asgjë, të lutem. Unë jam edhe nga ju që të kam thënë, perendin qofse ashtu, që ti meriton një vend më të mirë në Republikën e Shqipërisë. Okej, shumë të mirë kam. Vëndin, falenderoj shumë dashur, ditë mbarë. Shkemi telefonat tjetër, ndjesje zjatë, 0688-99-00-08, 0688-60-92-900 në këtë pjesë të dytë. Mirëmëngjesi. Alo? Mirëmëngjes. Flas nga Skalanda, të kom marrë një herë tjetër në telefon para një dy muajsh. Po. Te rruga, te stadiumi e ka lë drejt te peshkimi, poshtë. Janë trotuari është plot me makina edhe një rriesht makina. E kemi përcjell djavën që kaloi tash, patjetër. Aha, po vazhdo. Ne vetë po kalojmë mes të udhës me makinat. E kemi përcjell dhe ajo që kemi marrë si përgjigje është që do të rregullohet me sinjalistik dhe nuk do të ketë më probleme. Për para sezonit të veror. Po këte nuk ka, nuk rregullohet rruga këte, këtë themu në këtë stadiumi e krau këte, nuk rregullohet rruga tje. Po pra do të rregullohet, ta thamë. Mirëzoj, të lutem, Saranda, si është zgjuar Saranda, sot besoj bukur. Po, duket. Shkojme tjetër telefonume, sa alo përshëndetje. Alo përshëndetje, mirëmëngjes, mirë se erdhët. Kishe i pyetje, o ba. Unë jam dënuar me datën 20 mars, dhe më thonë në shërbim prova, tani nuk e dinë, më ka kapo po së të ka kapo. Besoj po, pa tjerë. Në 20 mars? Po, në 20 mars, dhe më thonë në dënuar 4 vjetë shërbim prova.
Po duhet para ju afati kur shikoj nëse do nëse ndjek emisionin dhe për pak ta jap një përgjigje. Të falenderoj. Jo, ndjek për ditë apo se kam qenë mrena po sa dolëm shumë prova, ndjek gjithmonë, e kupton. Okej, të falenderoj shumë. Shumë mirë TikTok. Faleminderit shumë i dashur. Faleminderit. Ja po pyes për pak se u shtyt disa herë kjo e afatit prandaj. Shkoj me telefonat tjetër, mirëmëngjes. Alo? Flisni, lutem. Alo? Urdhëro. Përshëndetje. Përshëndetje. Këtu pyeshje pa, Klodi. Alo, me Klodi më fërës? Po, Klodi jam. Dohet pyeshje për diçka. Jam një verber i grupit parë. Në qytetit i Fierit. Kemi marrë një kompensim dritash. Po. Për para... Kemi disa vite që kompensohemi nga qeveria. Tani ka dalë, na thonë që ka dalë një ligj që ndërpritet. Jo. Kompensimi prej 36.000 lekësh për të verbrit. Kur ka dalë ky ligj? Kshu na thonë, na ka ndërprerë, nuk e di pse. Disa kategori e marrin, disa jo, nuk e di, kshu na thonë. Edhe te shërbimi social na thonë që nuk ju takon më, nuk e di pse. Ne duhet të saktë si ta kërkojmë lart ndjenjë apo jo. Atëherë kur ja u kanë thonë që nuk ju takon? Kemi një 2 muaj, ka dalë një vekëme, po ligjë s'kam parë me thënë drejtën, se unë kam mbledhur me shoqëruesja me grupit parë dhe thjesht... Për çfarë kategorie merrni kompensimin ju? Për të vebri kemi disa vite që kompensohemi me një 36.000 lekë të vjetra për dritat. Se thjesht duhet ta di, në më takon, po më besoj se disa kategorie marrin, disa të tjerë jo, me arsyetimin që nuk kemi shtëpit në emrin tonë. E kemi marrë, ne kemi... qeftikat familjare që rrim në të njëjtin numër kontratë drita sa atë. Kjo kemi marrë ndër vite tani na thon duhet të kesh dhe shtëpinë emrin tënd. Po shtëpia është e pamundur. Shiko, kjo ka qenë gjithmonë kjo shtëpisë, ë? Më kupton? Nuk e di si ka qenë. Tashi po na thon. Sepse duhet të kesh shtëpinë përfituesit. E di pra. Sepse ndoshta është konstatuar tani, sepse ligji që ka ndryshuar kohët e fundit nuk ka për këtë gjë. Më kupton? E pra, na ka ndërpresë edhe unë, se di unë, nuk që na ka dhënë vetë qeveria, na ka kompensuar ndër vite, po. E di. Dhe kam përshtypjen, por do marr kohë për të pyetur, dhe kam përshtypjen që kjo gjë është bërë për një kategori pasi është konstatuar që nuk e ka shtëpi në emrin e tyre. Më kupton? Mendoj unë, pastaj të vërtetën do ta marrin vesh nesër ose të hënën. Më kupton? Sepse aktualisht desha nga ana juaj. E kuptova, sepse aktualisht nuk ka asnjë ndërhyrje në ligjin për këtë për kompensimin e energjisë elektrike për këtë kategori. Më kupton? Dhe ndoshta themun. E kuptova, ndoshta themun që është për këtë shkak, sepse për persona të tjerë, pra jo të verbër, për pensionistët, për invalidët, për ata që plotësojnë kushtet, një ndër kushtet është edhe të pasurit të shtëpisë në emrin e atij që përfiton dhe aplikon. Po pra, kështu na kanë thënë ne që duhet të shtëpi në emrin tuaj, po nuk e kemi. E di, ja të pyes nëse kemi të bëjmë me një ndryshim të këtij apo është thjesht për çështjen e shtëpisë. Nesër ose të hënën ju sjellojmë. Dakor? Të falenderoj. Të lutemi tash. Falenderoj shumë. Falenderoj. Faleminderit dhe juve. Ditë mbar. Shkojmë telefonat tjetër 7:44 minuta ora. Okej. Okay. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Okej. Okay. Presim tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klodi. Urdhëroni. Atëherë jam një qytetar, po kam blerë prona në fshat. Edhe kam hapur, kam dhënë një fermeri dhe kam bërë sfera, me fjallë. Shumë mirë. Punën e sfera. Dhe duhet po e siguracione. Po, nuk, vetët e siguracione dhe mësonë se nuk mund t'i paguaj si fermer. Po, ka një kategori që nuk lejohet të ndërruar për t'i paguar ashtu. E di këtë. Duhet t'i paguaj si qytetar, po, kur jeton në qytet. Po, është puna se unë me këtë punë merr me këtë biznes me si fermer. Me di. Nuk mundet? Jo, nuk mundet. Ka disa kategori që nuk mundet ndërruar, e kemi biseduar dhe personalisht jashtë emisionit me drejtuesit të sigurimeve këtë gjë, sepse në dukje është absurde, megjithatë në argumentet që ata përdorin, thonë që është ligjore dhe kaq. Okej, faleminderit shumë. Të lutem, faleminderit ty për telefonatën. Mirupo. Ditën mbar. Okej. Okay. Presim telefonues tjetër në 068
0-0-0-0-8 dhe 0-6-8-6-9-2-900. Mi mëgjesi. Desha të thoshja dy lafe, po, nga Sarandat marë. Më thuaj. Me të vërtetë, Sarandat thonë, që është vënd turistik. Shumë i marë. Po pse thonë, është? Dhe pritet këtë behar një shumë i marë. Popullësie madhe. Desha të thoshja i që, dhe Sarandë, nuk u ka ujë 24 orë. Mm-hmm. Edhe tjetra dy herë në ditë vjenë. Një herë vjenë në mëngjes, vjenë edhe në darë. Si do pritë të këtë turizm? Të gjithë në thonë që jo vuni fuqira, jo vuni elektromotora, si do pritë kjo punë. Ti abi dhe mundë, dhe? Jabi dhe mundë. Tani, si do bëjtë ki? Shteti jonë bënë gjithë ato lutjera e gjithë ato kërkesera e gjithë ato, që të vinë njëzit sarat, ose duar njëzit visarat, nëse do lajën. Në det. Bistrica, që kemi ne lumi i Bistrica, lajën në det. Derdhe në det, dhe nuk u ka i tubo t'ja futi i sarandës, që të ketë ujë 24 orë. Kjo është me madhja. Kjo është me madhja. Kjo është të tjo. Mm-hmm. Paradox në fakt. Nuk e di si do bëret, nuk e di si do bëret, ka kaluar gjithë do behare, po... Tani, ki behari ashtu, kaloj prap, do lajnë, me kazane sipër. Do lajnë, do mbajnë trupin me kripas, ne. Lajnë e detë. Rosh, falim dhe. Falim dhe i të inderuar, ditë mbarë. Ditë mbarë. Në gjdo rrasë, Saranda betet e bukur. Me uj do tjetë akoma dhe me e bukur. Mi mëgjesi. Alo, për shëndetje. Flis një luta. Mëngjes, Klodi. Mëngjes. Mëngjes. Urdra. Unë jam motra Valbonës, që të kam bërë një aplikim që më kanë ardhe gazetarët të shpia. Ku e mbaj mëndur? Valbona Abazi, që është ajo e smura. E sa shpëndo një ndim. Po kush është Valbona, se nuk më kujtohë si emër, cili rast? Ule pak zërin televizorit. Kënë dhe dhe dy e nga televizor. Është e paralizuar 24 vjetë në krevat. A, po, e mbaj mund. Që me edhën dhe gazetarët të shpia, kanë përndoj ndim, vënda mundësive në që se i petë në i gjo, me qenë që është dhe mui Ramazan. E ti, mi e bërë që more. Si ka ishën motra? Vala, ja, shumë. Ajo... Ti po vazhdo një shërbe? Jepe merë, është 24 vjetë, unë i bëjë zmetë. Ti po vazhdo një shërben e di, normale. Po, po, unë pa pun, pa gjë, vetëm e ato, vetëm që mi e pështeti ato. Gjdo bosh edhe ti, thuaj. Në do bëjmë me të kushte që jemi, që ose i pëndoj mundësi. Për qëfa keni në... Për gazetarja sa prit, sa telefonaton time, po që atër e dërta njështë shbërgjë. Për qëfa keni nevojë, dashur? Po ndoj ndim, që pjetë e mundur. Vetëm për kremra, për këto që e ka trupin copë. Okej. Okay. Një zonjë. Kontaktet uaj e kemi kështu që falimderit shumë. Të falë a Valbonës. Shumë falimderit. Okej. Okay. 7:50 ora drejt fundit pjesës së dytë. Në presim telefonat tjetër. Mirëmëngjesi. Alo. Flisni ju lutem. Po, Klodia. Përshëndetje. Përshëndetje. Jam një person nga Luqja. Kam hapur numër bankar në euro, apo sa e kisha euro, më dërguan kalamajtja. Dhe në qarë logarie, sa leka euro i kam futu. U le zërin televizorit, të lutem. Po. Tashi, vajta të aplikoj një atje në atë për këto. Se thanë, po të kesh një numër logarie të hapur, s'ka problem, vajta të aplikojnë këtë subvencionimet, jo, e ke nere do t'hapsh me lek, thërë. Po, duhet t'hapsh tjetër i ndërruar. Po, shiko, pse nuk e bore me të dyja atë, dhe euro dhe në lek, logarin, në fillim. Tani duhet t'hapsh tjetër, se nuk funksionon ajo. Tjetër do hapsh, Po, pa tjetër. Ju se keni ditur si informacion, por ka dhe një mundësi të tretë që mund t'hapsh një logari bankare, por edhe për euro dhe për lek, njëkohësisht.
Më kupton? Mi harrop shajt, shëndet. Kështu, ose do bësh këtë gjën tjetër pastaj. Mbylle këtë që ke dhe hap një tjetër me të dyja. Po jo, un kam lekë në bankë aty. Po edhe një herë. Lek, po pse do mbash dy karta pastaj, po dëgjoje se. Po dajse më bën dy karta tash të marr edhe një herë, po dëgjoje, pra dëgjoje, o i nderuar. Dëgjoje, mos është më lehtë se sa e mendon. I merr lekët, mbyll të llogarin, hap tjetër me të dyja, edhe i ke lekët prapë aty. Po nuk do fut lekun, do të hap që të hedhin ata të bujqësisë në atë numër llogari. E pra e, atë po të them, ata do i fusin. Dhe ke aty 10 euro dhe lek. E ke në 1. Mbyllë këtë që ke, duke i tërhequr lekët, dhe lekët i depoziton prapë te llogaria tjetër, që do ta hapësh dhe në euro dhe në lek, dhe ke një kartë pastaj, pse do paguash komisione mujore për dy? E kuptove logjikën? Se nuk e kuptova të... A e ke një llogari tani bankare? Po, kam. Ke X lek aty? Po. Do ta tërheqush të shumë tani ti? Po. Një sekond. Do ta tërheqush këtë fizikisht. Do mbyllësh këtë kartën që ke. Do aplikosh për kartë tjetër që të jetë për llogari edhe për lek dhe për euro. Pra është një kartë, por që i ke për të dyja. Aty depoziton dhe lek dhe euro. E kuptove? Vetë në bankë që kanë futur unë këto. Po shko ku të duash, mo. Tërhiq lekët, mbyll këtë numër llogarie, hap një numër llogarie që të ketë edhe për euro, edhe për lek. Dhe këto euro që i tërhoqë i depoziton, edhe ata të bujqësisë ti çojnë në të njëjtën llogari, në 1. Se po hapë edhe një tjetër, pastaj do paguash kot një 2500 lek çdo muaj për të dyja. Se kuptove prap. Kuptove, kuptove. Marim dhine, çojmë te pastaj lakrën. Mbyllë këtë që ke dhe hap një tjetër me të dyja. Dakor. Mirë. Faleminderit shumë për telefonatën. Do shkojmë edhe me një tjetër të fundit, besoj, për këtë pjesë të dytë, jo të fundit të emisionit, se kemi goxha punë përpara. Mirëmëngjes. Alo? Urdroni, flisni, përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Po. Më dëgjon? Të dëgjoj, po ulje zërin e televizorit, të lutem. E ula. Na fshatrat e Sarandës, të flas. E kemi 100 metra detin me kem, po duat të bëjmë 10 kilometra, ula. Pse, mo? Po na kanë zë rrugë, treqe, bëjmë shpira pa lejet. Dhe s'ka lënë një rrugë aty? E, ka lënë një rrugë, kaloj gomari. Sigur i kam prunë pronat me vete, dhe i bëjnë, këto i bëjnë ata që ndërtojnë shpirë palej. Në cilën pjesë të Sarandës? Në shkallë të Borshit. Kemi e detin këtu e rrugën e treqë, i kemi gjitha, i kemi... Po që të më thënë njësë? E ka lënë pas dorë. Po s'keni bërë një ankesë për këtë gjë, se kjo është atë mërë shumë. Po kemi bërë edhe ankesë, a edhe shtetit nuk funksiono fare, po bështetë vetëm ata që janë pale, më ndërtojnë dita me ditë. Ne që i kemi dokumenta nuk në përshëndes, bështetit. Pra më përpara kishte rrugë, apo s'kishte rrugë? Po kishte rrugë, më kishte rrugë. Rruga ka qenë, rrugë. Pa i që ka ndërtuar, nuk është se një përpjekur ndo njëherë për të kryuar këto urat e komunikimi për të folur për... Do vetëm për të... Të ngresh kalashin, no. A jo pastaj, po ngrit e kalashin, blokohet dhe rruga që kalon gomari, dhe të bëhet rruga me hekura pastaj. Shtetin nuk në ndimon, asë policia së në mbështet, mbështet vetëm ata, e merë policin, i thua, vjen aty, e mirë, hajde prapë. Dhe i kalzim, thot, a i hajde prap, do të besh, dit për dit kalzim, thot. E din si qeshti edhe prap, thot, do të besh kalzim. Ku do të dhe njërë, në borshte? Në shkallë të borshit. Ok, mirë. Edhe kemi e problemin e tokës, se këta përna i marit tokën, ne përna vonojnë për të nazën këto qertikatat e tokës, edhe nuk përna i japi, përna i vonojnë, përna i marit këta që pëndërtojnë dita me ditë. Ok, kjo do të vërtetuar, gjithsesi, faleminderit, shkojmë në publicitet, themi pas pak, pjesën e tretë. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Mirë. Urdroni. Po, Klodi, do të thon vetëm një pyetje. Pa tjetër. A je gjithmonë i shto? A vetëm me popullin, se je shumë, shumë, shumë i mirë.
Nuk e di, duhet të pyesni ata që un jetoj, bashpunoj, kaloj kohë jashtë. Bash je shumë i mirë. Faleminderit shumë. Zoti i paqme jetë, e lumja nën sitko, e bab, e gruë fëmijë. Okej, okay, faleminderit shumë. Shnet, vetëm me për shnet kam marrë. O, sa i bukur, faleminderit. Dyrit zotit. Edhe ty, zotit edhe ty e dashur. Faleminderit shumë për telefonatën. Bukur. E shkoj me tjetër telefonues. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mora për dy probleme, jam nga Korça. Problemi parë. Bashkë po bisedojmë apo po fletë me nëjë tjetër? Jam duke ju dëgjuar. A, faleminderit. Të lutem. Kam dy probleme për të trajtuar. Problemi parë është në lidhur me hipotekat. Dhonisa, maramente për krimin e përgjigjeve. Aplikojmë, kemi 2 muaj. Më dëgjon? Po, të dëgjoj. Se sigur... Po, mos shiko televizor dhe mos dëgjo, sepse vjen me vonesë sinjali. Në rregu. Edhe kemi aplikuar për një pronë, që në shkurt, dhe akoma nuk kemi marrë një përgjigje. Për çfarë keni aplikuar? Për një shitje prone. Për një shitje prone. Çdo më thonë për një shitje? Për një banesë. Banesë. Kemi bërë një aktin e shitjes e pronësis dhe presim të marrim përgjigje. Blesit i kthehen përgjigje pa fund, plotësim dokumenti, plotësim dokumenti, plotësoj këtë dokument, kur të gjitha dokumentat janë në rregull. Po pra, është një përgjigje që e kthen automatikisht sistemi dhe është shumë e përhapur kjo. Është puna se ne e kemi të domosdoshme të mbarojmë punë sa më shpejt, se kemi probleme. Në emër të kujt është shtëpia, zonjë? Shtëpia është në emër të bashkëpronarëve. Po pra, jo, që aplikimi në emër kujt është bërë që të pyesim, nëse jeni të interesuar që ne të pyesim. Jo, unë i zgjidh probleme, se herë pas herë e kontaktoj me noterin. Okej, është në parim, kështu. Okej, e kuptova, qartë. Vetëm si problem, e kuptova, e kuptova. Kjo procedur, neve nuk nga përqes, sepse mbaronin punën në sportet, e kishte njërës, i një mbaronin punën nga ditës. Shumë. Po kështu, dokumentat e mija kalojnë në dorës e punojës i të bukës dhe trajton problemet e Korçës. Nuk është një, e dyta. Po, e dyta. Për pensionet. Edhe kjo pensioneve nuk më duket e drejt për të marrë në bankë, sepse unë kam pasur në bankë dhe i kam hequr. Jam e pamundur, kam probleme shëndetësore, nuk arritë vetë e dot në bankë. Një bankë duhet paraqitesh 2 herë në vit për të vërtetuar nëse i gjallë ose jo. Deri tani? Kjo, deri tani. Po. Po, mua nuk më duket e drejt, sepse po vdiqa, sigurime shoqërore e bajnë që regjistrimit dhe nuk ka nevojë që duhet të vërtetoj, unë jam gjallë apo jo. Logjikisht kështu është. E kam drejt apo jo? Ke të drejt dhe kam thonë këtu e para 10 vitesh të gjë. Sepse unë nuk vetë do të firmos, unë jam e vdekur. Do bash regjistrimin në sigurime shoqërore. Esakt. Sa që kisha dhe faleminderit shumë. Korça e bukur, me njerëz shumë të mirë, faleminderit. Më pëlqen shumë kur komunikoni në njerëzit me ju, sepse jeni shumë i qartë dhe shumë i kuptueshëm. Faleminderit shumë e dashur. Gjithë të mira, ditë të mbarë. Edhe për ju, të njëjtën gjë. Shkoj me tjetër telefonues, alo, përshëndetje. Alo. Mëngjesi. Mëngjesi. Urdhro. Si e kalove, Krodi? Mirë, si jeni ju? Jam një qytetar nga Durrësi. Është të pyes për amnisti që ka dalë dje. Po. Se po të një informacion më shumë. Si? Quni im, pa po fitën në 2021, edhe është me shërbim prove. Nuk e di a i ka pas i ka këto, tash bo aki ke në informacion më shumë. E një sekundë. Mosu mërzit, a? Jo, unë pres, faleminderit shumë, faleminderit, Krodi. Atëra. Ja ku e kemi. Janë... Për të dhe themë numërin e sakt. Shite dhe kujdesë, ai aksident me vdekje, a ke pasysh? Qatë po, ka të bëjt dënimi, më kupton? Po, e
e dënon 2 vjet burg, 4 vjet shërbim prove. Tash janë shërbim prove nga 2021. Okay. 3.700 për të cilëve në burg dhe pjesa tjetër, pra, po, është edhe pjesa e kategorisë në shërbim prove. E aksidenteve, se varet të si i ka ato, o? Ska lidhe shërbim prove, i ndërëma. Po, shërbim prove, është. A i ka dënuar, a i ka bërë dënimin me burg, tani, plus i edhe pak i kam betur. Nga 2020-2024, i thuaj se i kam baruar vetë, pa këtë gjëngu, no? Po, isha Allah, pra me thashtë se keni informacion më shumë dhe nuk... Si pas ligjit, po, pa tjetër. O, i faleminderit shumë. Po e hapo, faleminderit dhe ju për telefonat. E kalofshi mirë, hajde. Edhe për ju, ditë mbarë. Shkojmë me telefonat tjetër, mirëmëngjesi. Alo? Presim pak sekonda. Po, e kemi, mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjesi. Urdhëroni. Jemi mirë. Mirë, si jeni. Atë një pensionist jam, desha me pytë për këto, për elektriku, në zekoj, unë s'kam apliku në herë, për ta... Që ndodhë në atë? U lezër një televizor një të lutam i ndëruar, që të sjarojë. Po, rrofësha e orë. Juve jeni pensionist? Po. Atëre, pa tjetër që po, duke plotësuar disa kushte, po, të cilat janë këto bazë që kontratën e gjithë duhet të jetë në emër të aplikuesit, duhet të jetë në pension të ardhurë, duhet të jetë vetëm nga pensioni, nga si burim tjetër, mos kërin certifikat fëmi që janë pjese e shtëpis aty, më kupto pra tjenë të ndarë më vete, këto janë paka shumë kushtet. A fëmija nuk duhet jetë me ne? Si, jo, nuk duhet jetë me ju, në certifikat. Faktikisht, ato janë të rritur, i vogli ashtë 24 vjetës, apo... Po që e në trung, thoi, nuk është. Jo, po tjetë aty në trung, jo, sepse konsiderohet si... Kjo është absurde, se edhe po të mos jetë në familje, i prapë mund t'ju ndihmoj ju, por që kështu e kam bërë. Ne, se kështu e... Dhe tjetër, kisha unë një problem me këto karta pleqëria, shnetësore që janë këto. Këto i javin këto sigurinet, a i e për kjo insigua që e drejtë janë. Cilat? Kartë pensioni, kartë pleqërije, për shëndetin. Po? Po nuk e kam gjirë kartë. Të mjeku i familjes? E, libër i familjes? Të mjeku? A, të mjeku i shpis, e? Po, i ndërruar. Oke, Rosh, faleminderit shumë. Të lutem shumë, faleminderit juve për telefonatën. Në pashim, qërë. Në të gjoshim. Shkoj me tjetër, halo për shëndetje, ora 8:11, pjesa e tretë e emisionit. Mirëmëngjes. Flisni, lutem. Për shëndetje. Shëndetje. Jam një zoj nga Tirana. Po, zoj. Edhe... Po, Klodi, janë. Okej, se në televizor nuk për shumë që fleti. Po, në televizor, e folura nuk shihet, dëgjohet. E, pra nuk e shumë që flet, a i. Flisni, zoj. Në regu. Jam një pensionist, e? Edhe burin, më shë aksidentuar nga syrje. Dhe nuk u japin kemp. Aha, pse? Cila është përgjigja? E ka, nuk shëf në një syrje. E kam këtë përgjigje. Duhet i kesh të dy. E kam këtë përgjigje. Duhet mos shohë është farë. Nuk e doktori, për nuk e të bërën më online të duket. E të shëj nuk shëtë. Nuk e... Në punë se me njeri. Nuk e përfiton, zonë kempin. E nuk e përfiton, po me një si nuk e ka farë. E di prapo. Nuk e përfiton, jo se e them unë. Muaj e unë e di. Që nuk e përfiton. Por? Se mund të thot edhe një si punon. Po pra, dhe që ditëm pëse që ne nuk ja kanë thënë, se kështu thënë zakonisht që. Duhet të kesh, duhet mos kesh asë një sy që të... Pasa e dyta, e mora për shumë një kontrat, të jam shpimi qëra, edhe që të mesha drita dhe ujën, po po të ishte kënë kempe, merja unë drita dhe ujën, pensionista dhe kënë kempe? Po, kjo është me aplikim pastaj, më kuptan?
Do bëj aplikim, për të shë kjo nuk është në kem. Do t'jetë burri, se kjo e ka kontratën, se kam unë. Mhm. Atere. Ata të cilët aplikojnë për kompensim energji elektrike, ose a i po themi, duhet që... Nuk... Atere do bëhet kalimi i kontratës. Unë e di se duhet t'jetë në pension në e që t'mare. Aplikoni ju zonë. A i nuk është asë pension, asë në kem. A, nëse nuk është edhe... Po, pjesa e kempi nuk është, jo, nuk e përfitojnë. Atere do bësh kalimi në asaj në emër ton të kontratës. A, me. Ok. Për të shi a i së shtu i zoti, për të shi unë thëmë shumën. Unë mendoj kështu, o? Nga që të dëgjoj të për ditë. Mund t'jem edhe unë dakord me mendimin tëndë, po ideja është që këtu funksionon duke... Pra ne për të pra, e di që të bakte që ti për gjigjit dhe po të them unë. A ti ndoshtë se ka dhe në kempin, se në janarë bën 65 vjetë. Jo, zoj, nuk është kjo arsyeja, por me atë që më the, ligjërisht nuk i takon në bashkëshortit. Po pse, me një sy, për me një sy a i do të punoj, për se me njëri. Po, nuk punohet me sy, punohet me kra. Se merë njeri në punë. Po pse? Po se po është pak pensionet, një anartë 64, po pra, 65 bënë. Një ndërkushtet... E kuptova, po një ndërkushtet për përfituar kemp, nuk është se duhet të jesh në prag të pensionit, ose të mos jesh. Në rasti konkret të dashur nuk i... Nuk e kuptoj pse, po të shi, ai ka dhe syrin tjetër me problemi, ka thënë ka një ashtu. I bije që do të shi doktor tjetër, e kuptova. Do marrë në një shqime kredit, se ka kemi datë të pas tre më përpara. Po pas tre, sa të ardhurat kesh që do të marrë shpi? Me pension në shqime kredit të majhë? Më futet tani në shumë gjëra. Të falenderoj dhe të përshëndes shumë. Po du të më sjarovës. Të sjarova, nuk e përfiton, nuk e përfiton kemine. Si? E marrë shpi nga shtetin e pas tre? Kjo është me aplikim, ojzo, nuk është me... E kemi për aplikimin. Sepse nuk mi afton t'i esh i pastre, se deri para disa vitesh dhe unë i pastre isha, po së përfitoj a shpi nga shteti se jam në puna, po jo. Po ne kemi letën të pastre akoma. E kuptova pra, e kuptova, po them nuk duhet t'i esh vetë... E ka edhur, pa që t'vënova që zjatë... Nuk, jo, jo, nuk e kam problemin të ju, kam problemin për të tjere që po na presim, por ideja është që nuk mi afton t'i esh vetëm i pastre, du plëcuar kushtet pasaj, mundësia, dhe kjo është me aplikim. Zonj, falenderoj shumë edhe njëherë. Shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Ju lutem se unë nuk kam asgjë, mund të bisedoj gjithë ditën me vetëm një person dhe nuk mërzitem. Madje as duke sqaruar, por për gjërat të cilat janë të përcaktuara mirë se si veprohet, nuk besoj se ka nevojë për stërhollime dhe sqarime në respekt të të tjerëve që presin për na u bashkuar. Telefonata, mirëmëngjesi. Na është mërzitur, pa tjetër. Po e zjatëm edhe njëherë kështu ka shumë, duhet të përbalemi. Alo, mirëmëngjes. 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 Je shumë i mirë, shumë i respektuar. Faleminderit. Ka që të isha të të isha vetë mirë. Shumë faleminderit. Faleminderit, vërtet. Rosh. Ok, edhe ju. Faleminderit, ditë të mbarë dhe fundjavë të mbarë. Mund të themi sot, në lejohet, pose. E prende, jo të gjithë punojnë edhe të shtunën. 8:17 drejt fundit pjesës 3, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesni. Urdhëroni. U përshëndesim sot nga Vlora. Edhe ne të përshëndesim. U falenderoj. Dgjoj. Kemi bërë një parë shtëpi këtu në Vlorë. Mhm. Mm. Dhe në ato regjime që duan atëne janë të regjistruar 300 metra tok. Po. Realitet, brenda kemi rreth ka 80-500. Po këto janë të pa registruar, mund të bëhet në i farve primi të anje këtë mënyrë, i kemi marrë me certifikatat e 300 metrës. Po qëfar të bëni pra? Por të? Qëfar procedurë duhet bëni ju? Jo, a mund të bëjnë në ndërhyrje tjetër, them se i kemi të registruar 300 metrë, realitet janë më tepër, me gjithë. Ajo 300 metrë është me ligjin ndërruar dhe aqë registruar, ndërsa pjesa tjetër, nëse do të bësh, ka procedurë tjetër, aplikim tjetër, veç asaj. Ku mund të fillosh, më fal? Në kadastër, me aplikim online, në te noteri, varet ku e keni ju më thjesht për ta bërë. U faleminderit shumë. Dakord? Shumë u faleminderit dhe u përgëzojmë gjithmonë. Faleminderit. Ju përshëndesim dhe ne për herë. Ju pafshim. Ditë mbarë. Okej. Okay. Shkojmë tjetër telefonues.
Mirëmëngjesi. Alo. Flisni, lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Unë kam me keshi një akt marrëveshje, paguaj nga 20.000 lek, nga 25.000 lek kam paguar në muaj. Si pensionist se jam burre grua, përfitoj në një nga këto që thonë? Çfarë përfitoni? Nga ajo që keni bërë akt marrëveshje? Jo, jo, ajo është, ajo nuk është e përfshirë në asnjë lloj përfitimi ndërruar. Domethënë, mos përçapem gjikundi fare. Jo, ndërruar, ajo nuk ka, është mundësia zero për... Më kupton? Të falenderoj. Faleminderit dhe juve. Ditë mbarë, shkoj me tjetër telefonues në këto minutat fundit pjesës së tretë. Halo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Urdhëroni. Përshëndetje. Përshëndetje. Si kaloni, mirë? Si jeni ju? Mirë. O Plonti? Po. Si t'ja bëjmë, more, kam gruan pensioniste me 100 euro në muaj. Në gjënë. Të të gjë shumë mirë. Ka bërë rreth 20 sa vjetë punë dhe i 90-ën, është dhe invalide. Edhe këta leqe nuk rënë pensionet, po si shpjegohet të rëbori dhe votani, kjo njëri është, kupton? Po se po që kërë 7 deputetët e parlamentit, këta e ka nga 3.000 euro në muaj, o djalë, përveç jo telefonat, jo makinat, jo të vete... Shtoj edhe pak, shtoj edhe. Ta një si shpjegohet që kjo është 70 vjeqe, me zi ikën, ka punoj gjitha të vite kontribute në kone diktaturës, se mas në ditë të ke parasysiu për kjo punë. Normal. Dhe me 100 euro në muaj, o djalë. Mereshme. E kupton? Jam dakord me ty unë, se ti nuk e forës, kupton? Po ti falemderi që bëgë të emisionin. Po si do i halë, o djalë, se nuk është vetëm kjo për shumë. Për shumë, pa tjede, pa tjede. Ky, pa bloku, për 11 vjetë, pensionet i ka rritur, ja pëshu, i me shoqe mi dhe 75 euro, 25 euro për 11 vjetë. Me qa do ushqetë kjo, djerë? E gjyra nga përëndirë. Ti me ndonë, ti pëshu? Unë e ka menduar gjithmonë këtë ndërruar që... dhe, po, shiko, për të kuptuar përgjigjen time ose tonën, se si mendojmë, po, mjafton të shihni formatin e emisionit që kemi, duke zhveshur totalisht nga çështjet politike dhe duke folur për hallet e njerëzve. Po, të kuptoj, po. Dhe e kam thënë gjithmonë, po ja u përsëris dhe ju dhe të tjerëve, nëse në këtë vend do të bëhej sa gjysma asaj që ne themi, sepse ne themi duhen përmirësuar gjërat në raport me atë që shohim ne se si funksionojnë. Po. Për shembull, ne themi që është absurde që një person në një moshë të caktuar të jetës të jetojë me 80.000 lekë të vjetra. Dhe unë shpesh ja u them shumë sinqerisht që na tregoni dhe ne se si ja bëni që ja dilni në fund të muajit, mënyrën se na dhëm koka dhe ne pastaj në fund të muajit kur bëjmë ato llogaritëra, kështu që na jepni ju një formulë se si ja bëni. Dhe thash, nëse këto do të merreshin parasysh në mënyrën se si ne i themi, pa asnjë lloj ndikimi politik veç se interesi qytetar, Shqipëria, pensionistët, çdo kategori nevoj, ndoshta sot do të ishte më ndryshe. Por kjo me sa duket nuk mjafton dhe nuk e di pse. Arsyen që të paktën të krijohej një bazë pensionesh, një bazë pagesash në atë situatë normale, jo të tepruar, por që të paktën dikush, një pensionist të marrë edhe disa ushqime specifike që të shoqëroj këto ilaçet që i duhen çdo ditë. Më kupton se këtu s'po flasim as për pushime në plazh, nuk po flasim as për pushime në Antalya, nuk po flasim as për pushime dimërore të pensionistëve se i kanë harruar, por po themi që ti plotësohen ato gjërat bazë ditore që të hapin frigoriferin mos bjerë miu dhe thyen kokën. Po, e drejtë është se unës... kjo do ti do të kuptosh diçka, jam dakord po siç me ty. Kupton, dihet që se Shqipëria është një vend shumë i pasur, me krom, me kunikel, bile kote fund dhe hidrogeni,
me nafë prapë s'dihet se ku kanë vajtur, se ku vënë, më kupton? Nuk dihet ku vënë. Qartë dhe qartë. Nuk është, për shembull, unë jam i madh në mosh, dhe e di vekon e asaj diktaturës, edhe po them diçka që, më kupton, këtar persona që janë sot, se ma rrasin ty që është, për shembull, ka një qeveri, ka 11 vjet, edhe unë kam parasysh atë njeri se unë e njohë që shpet atë, e a di dhe atë qimimi i dita me rrasin. U s'futem fare në këto diskutime, me thënë të drejtën. Jo, kam këtu ma bërë. Oke, juve po, pa tjetër, po unës, po. Jo, që i më i vogël. Po votem për shkaqe, se unë e një që fëmijat, e? Jo, po nuk futem në këto diskutime, jo se jam i vogël, po. E kam këtu ma bërë, këtë person për shumë, që ka një përgjegjësi, morale, përgjegjësi të tyre. Nuk me ndonë kënë njëri që ka pensionista që në këtë mosh, mani nga 100 euro në mojo, bërë. Nuk me fjarë të angërë të paktën minimale atë 200-300 euro. Sakt. Dhe ju është një gazetarë, se unë potem diçka, kam kërkuar disa herë. Dhe gjokë, Zodin. Për para disa vjetës, pra një 10 vjetës, unë kam qenë një iftuar në 2 emisionët me Zodin Patrik Sadiku. A i ma kërkoj vetë të gjë, se unë kam përnë dhe sa konë polici. Oke. Edhe më sajtë, ande, e sa që Patrik, unë po të vijë aty do të ngudhet emisioni. Jo, nuk kam mundësim të mu. Edhe aty kam të një diçka, Patrik, kupton? Që nuk ka vënd kulturi, që i gjitha pensionista, që këta detyron u largon fëmijët nuk dhirë që janë andeja, kupton? Këta fëmijët e këtyre përporin si ku janë princa më bërëdhe. Edhe vinë problemi fëmijët ta nuk dhirë se ku janë, kupton? Vinë problemi ke i trajtojnë pensionistët, kupton? Nishtë problemi që problem të për delikatë. Se atë, këtë kam të në atë emision, Patrik. Atë ishtë ta merë akrobit, ta merë zoti. Dhe këta, unë përshikoj si po vojnë. Këta janë bashkëpunëtor me një tjetërin. Kupton? Vetëm bashkëpunëtor, vetëm për të marë shpirt rranjezën. Që kjo vënd nuk ka nevoj. Për shumë, kjo qeveri, ose qeveritin pashme, nuk ka nevoj për ka që mëndë. Kura i ka hekur një kerin, ka kromi, ka bakrin. E ku të fërë? Ate edhe i drogjeni tani, buqësia po prapë në shkatrim. Ate si shpegohet kjo punë, që i lëkë tani jetë këshu. Se ju si gazetar janë d'akord në ty, dhe të falenderoj, dhe të më falë që po klasë në pozicion, po të jemi diçka që gazetari zëri i qytetarve, gazetari zëri i të drejtës tyre. Besoj që të paktën, i dashur, më të gjo pak, të them dhe një fjali dhe do shkoj në reklama, se e di që të kuptoj që flet me pasion, po jo më ta themi fjali se më ikë bëstaj. Jo, më falë, ke mund si të më bëshin balavashim me këtë bablokun mu ati. Kush është bablokun? Kam arro për drejtësi, kam arro polici, të lutem më ndimoj të bëjnë balavashim televiziv me këtë bablokun. Kush është bablokun, i dashur, që të ndaj? Jo, bablokun është bablokun Suvereni. Aha. Nese. Shoku i ngushtë i Sali. Dëgjoj pak, po s'po duhet fare ky shoku i ngushtë i ndaluar. Dëgjoj pak. Sa, domethënë, nuk e di se sa e ke ndjekur programin, të paktën në këto vite që. Jo, mirë, të më falësh që të. Jo, po se përmendë jo gazetarët kështu. Unë nuk kam as droje, madje kam guximin përballë me çdo që mendon të kundërtën për këtë gjë. Që do të thotë, unë kam 12 vite në Ora News. Dhe nuk kam parë një të dytë që të bëj këtë që kemi bërë ne, jo unë, po ne. Dakord? Sepse po të shohësh diku, e ke hidhe prit, Saliu kështu, Rama kështu, Meta hipi këtu, Basha zbriti atje. Dakord? Gjë të cilat në këtë emision, nuk i keni parë dhe nuk do t'i shihni asnjëherë, besoj unë, sa ko do më lejohet dhe do më ngarkohet ky privilegj për të drejtuar emisionin. Dhe duke qënë se e dim rolin që kemi, peshën e fjales dhe përgjegjësinë publike, kemi vendosur që të trajtojmë dhe të zgjidhim problemet e njerëzve. A kemi zgjidhur sa duhet? Jo. A mund të zgjidhim akoma edhe më shumë? Patjetër që po. A rritet pensioni duke thënë Klodi Karaj, gazetar, që duhet të rriten pensionet? Jo. A duhet që njerëzit të mësojnë të kërkojnë llogari për veten e tyre? Po. A duhet të lidhen nga fyti dhe sa herë ti thot politikani hajde dil në protest? Jo. Je dakord me mua me këtë? Nëse je, oke, okay, publicitet. Nëse si, do flasim herë tjetër. Reklama. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje, dashur. Si jeti? Jam një qytetare. Dhe kam burin të verbër. Po. I kam marrë dokumentat në... Ule zërin e televizorit, të lutem, zoj. Më dëgjo vetëm nga telefoni. Një minutë.
Ska gjë. I kam marrë kartat, dokumentat, do më thënë që i kam përfituar verberin se eshtë. Eshtë i verber, jo se i kam përfituar. Mi po kemi dërguar aty në, në komisioni, ne po bëjmë gati 2 muaj dhe nuk po në atrejtë. Zjasi pak, ato zonë, kështu që duhet prisni, sepse në çdo rast e kemi thënë gjithmonë, si pozitive, si negative, por gjigja vjen. Kështu që fakti që nuk ju ka ardhur, do të thotë që nuk është shqyrtuar ende, sepse vonojmë pak, mund të shkojnë deri edhe në 3 muaj, po themi, ha? Po, pa tjetër. Vonojte. Po, po, dhe përgjigja vjen, si pozitive, si negative, nuk ka shansë mos vi. Shumë falem deri. Azja zonë të lutem, falem deri t'juve që... Miru pasim, shëndet. Që morët. Okej, okay, shkojme tjetër, mi mëgjesi. Gregua, kështë i telefonu si i... Më parsh, bukur. Për shëndetje. Alo, mi mëgjes. Flisni. Mi mëgjes. Mirë. Jam qytetare nga Tirana. Po. Dhe kam një pronë në zonën e Mulletit, është 21 dylim tokë. Dhe kam të trashëguar nga babai. Jemi 13 pjesëtar. Dhe fresh bëjmë, domethënë aplikimin në ASHK, me vit për gjithë tjetër për tjetër. Mhm. Asnjë rrugë zgjidhje me notarin, avokatin, asnjë zgjidhje s'po marrin. Vetëm na burdallosin. Edhe ku shkojnë për atëm zakje në ASHK, i drejtohet shkencëtarëve me thonë jo për toka del tu del atje, nuk e dija, njërës pa shkollë futën atje nga SHK, pa i ofenduar, po jo të më tonë tjetër për gjigjet. Na vinë zyrtarisht, nga i ofendja. Po, qëfar për gjigje vise? Me vinë për gjigje tjetër për tjetër, thot, kjo pronë figuron andej nga shkollën bashkuar. Po, ka pas u dhe... Ka pas... Në mëletet, kam, po, pra, po, ka pas probleme me hartat e dashur për ndaj. Po jo prap, edhe ka bërë aplikim tjetër, dhe e të një para 4-5 ditë, e... Jeshtë për kemi 3 vite rrishë, vetëm nga, vetëm që të i përkata, nga në babajt ka lirë me të mire, se babajt me ka ndruar jetë. Mm-hmm. Ka që problem vetëm për tërë, vërnarë në vërdalotin gjithë mbi. E kuptoj, kuptoj. Gjithë ato aplikime kam bërë me pagesë, se gjithë aplikime me pagesë. Mm-hmm. Shukë, duhet parë nga afrë se me ka që sa më thua, e kuptoj, se ka pasur. Edhe në edhe më përpara që një shtëpi apo një pronë ekzistonte te pazari i ri, po themi, që se kemi pasur një rast dhe ndërkohë figuronte në hard diku tjetër. Po. Më kupton? Dhe nuk e di, duhet parë dokumentet nga afër në rast se jemi në kushtet e hapjes së ndonjë gjyqi apo jo. Po me kaq sa më thua nuk mund ta them. Jo, jo, do të thonë kam gjyqin e gjyqin e dash për gjyqin tek më në kohë vetëm për ta bërë ne kohë. Tani vetëm në alterja i dërgoj shkresa, tërë pa tërë, aplikime. Tëmë shkua me interesuar, me tëmë gjerëm probleme tjetër për tjetër, që sa përkasin para, aplikok të aplikote, dërgoj së në përket mua, ku shkua interesuar me tjetër, më parë se këta të të bërë gabim, të gabim. O gjithë më këshur do shkua në ato më gabime. Në këptoj, qiko është diçka që duhet parë ka afer e dashur, që gjithë mund të themi... Oke, gjithë se juve ju falenderoj shumë. Edhe ju për telefonatën, ditë mbarë. Presim telefonuas tjetër. Mi mëgjesi. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Si po, jeni. Mirë. E ullë do të zëri në televizorit, të lutem? Jam një qytetare nga Tirana. Mm-hmm. Dhe ka pak vite që nuk punoj. Kam punuar sa vite, po dua të di mund të paguaj kontribute për pension. Pa tjetër që po, që fa moshe keni? 50. Po sigurisht po. Po në çfarë zyra fan ku mund të kontaktoj për? Te siguri me shoqërore në drejtori rajonale. Po. Mund të paguajnë për shembull për çdo muaj apo çdo vit apo si janë? Me vite. Me vite. Po. Okej. Okay. Mirë. Shumë faleminderit për. Faleminderit edhe juve e dashur për telefonatën. Mirupafshim. Mirë dëgjofshim. Ditë dhe fundjavë të mbar. Presim telefonues tjetër. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Ha. Ua, wow, po flisë që ata një e djesë, po flisë që me mua. Ua. Mirë mëngjesë, Klodi. Mirë mëngjesë, Dash. Po ju thoja që për problem e djeshëm që ju mora. Vajta me vratë në bashkisë, fa mbarova këtë me juve, edhe më pritja jo vajza aty. Edhe hapi kompjuterin dhe më tha, po, fa kjo dal një sistemi, po pse, vetëm pse ja.
më të ngonë në tru, për sa pikë, për sa kriteri, për qaj aftoj dhe shumë të njëzit e mbitur. Nuk e di, tha këshu është. Ua. Wow. Ikë në rajon, vetëm i vërëm në rajon, do të aplikojnë, kaq, i tha shumë, më i motër, po unë për këtë muaj, ato 20 që më për te, ose e për më në guaj, nuk jam shumë vilemë të i këllëni. Pa të kishin e që ndimën, dani, për ekonomike. E. Po do të regulojnë, shfar thamë? Po kështu, sikur më tha, po unë, kam nevoj tani për këtë muaj, se jam dhe fitore, në zotë prishë o shenë, pa hajde për të ngrënë se, kurse në një qikë, shqyrë kemi një zitane, e kom shqit, i po, kemi të një shumë. Qënë ke me qetë sot, të qesh buzam duket? Jo, Klodi, unë nuk jam e qetë, po unë sot, është dite bukur e kadri dhe unë argjëroj dhe nuk duhet shqetësaj. Ah, okej. Okay. Ne mislimanët e kemi ditë të mirë dhe unë, ju pranoft. Tek ekran njoj bukur, dua të uroj të qitë besimtar tanë, ku do që janë zotin di moft. Po si është, është sot apo ishte mbrëm? Është sot në të kadrit, sot, ngrimi që në katër. Ham, bëjmë, do më të... Sot në katër para po, katër orë? Po, në dakë në 7 pëncerek. Duhet të rinë pa ngrëm, pa pirë, pa bërë, asë një të keqë. Normal, normal. Ja u pranoft? Nuk e të sove halë i më të lëdi. Ha? Po ja të presim qëfar do thonë, pra tani? Po për ndihma ekonomike, do më thonë ishte e pak thyeshme më, apo të qfarë? Jo, do ma regullojnë, se pra? Nuk diskutoj që do ma regullojnë, po tani unë thejmë për këtë muaj, o Klodi. Për cilin muaj? Po për do të marrësh edhe këtë kur të regullojnë? Këtë ditë, si kemi marrë këtë ditë. Po do të marrësh edhe këtë muaj? Se ndi ty të lumë të goja, atë po, kishim ty këtu në bashkinë e Vlorës, o zot. Ashtu, a? A i shpiti, o të që është. Dhe bëja budgeti rrushe kumbla duke u dhënë njerëzve. Flori, për zotin. Flori. Faleminderit shumë dashur. Shikë këmba, Flori, nga dërë që të kalosh. Shumë faleminderit. Vaf djetë, Flori. Ti është mirë, shëndet. Okej, okay, shumë faleminderit. Presim telefonat tjetër në këto 15 minutat fundit e emisionit. Halo, për shëndetje. Mëngjesi. Alo. Urdroni. Klodi. Po. Jam madhë shoku. Cili shok? Që të mora që pane, edhe më the si do në ndimoj. Ja kam mendimin këshu. Ka një fletore zyrtare, 10, 2019. I leluar, me qëse u bëkshu tani nuk të ndimoj dotë. Faleminderit. Shkoj me telefonat tjetër 0689 00 008 0688 60 92. Në të gjithë, shikoni, ka një gjë para se të presim telefonat. Ose kërkoni, po them për një pakicë që s'ka lidhje me këtë, ose na kërkoni mbështetje për diçka dhe pastaj kur na sqarohet neve kjo gjë dhe nuk është ashtu, duhet të bindemi, ose në të kundër pastaj kjo është mungesë respekti minimalja. Sepse, kur e zaurohet çdo pyetje, çdo interesim nga ana jon, në çdo institucion për një çështje të caktuar, dhe marrim të njëjtën përgjigje nga të gjithë institucionet, besoj që ky është një kapitull i mbyllur më pasaj. Sepse, thash edhe një herë, unë për veten time nuk e marr përsi për t'i lexoj ligjet, disa ligje specifike, për të vetëm arsye se për mënyrën se si janë bërë, pra një ligj numër të caktuar ka lidhje me një nen tjetër të kësaj gjitha me radhë. Dhe kjo është puna e juristëve. Ndaj në shumë raste unë marr kohë për të pyetur dhe për t'ju sqaruar. Dhe kur diçka nuk është ashtu si ju e mendoni, besoj që këtu nuk ka më vend për të marr kohën televizive të tjerëve që kanë probleme si ju apo të tjera. Kështu që ju lutem mirë kuptohemi te kjo pjesë. Të gjithën e bëjmë për ju, jo për mua, se unë njësoj e kam, si të flas me 70 telefonua, si të flas me 40. Është një da gjë, unë prap 2 orë do të ri, si me 70, si me 40, unë 8:55 e mbyllë emisioni dhe këto 2 orë jam këtu në dispozicionin tuaj. Shko me tjetër telefonuas, mi mëgjesi. Alo. Përshëndetje. Mirë mëgjes, përshëndetje. Mirë. Mirë. Po. Isha i problem, kanë djehren, paralizohu me grupi parë. Edhe një kanë pa bon letrat dhere me vjetër 2024. Ta, një kanë në pre, ka ata 2000.
18 deri në 10 orë. Cila ishte arsyeja? Pse? Hika unë atje në Tiranë, thonë ta kanë quke e përuri, hika në Tiranë. Më thonë të përëm mujë në 10 orë. Nuk dy zonë, e nërësisë në vitin 2018. Edhe në Karotë, edhe kërë kina quë në Tiranë, për me e po komisioni, kina marrë ambulantën e rajinalit e Lezës. Mm-hmm. Ajo nuk ka shlëviz hiq, ta 7 vjet as nuk ka rrohet, ta 5, as nuk ka rrohet, ta shlëviz, ta... A mi o vend zëtit... Po mi bra, do më thonë, aja kanë sil me shkrim arsujën se përse e ka ndërprerë? Jo, vetëm, e takova unë dëftër mundin, edhe dëftër mundin, ta, se dhe ta, dhe të marrën, au, a ka ardhë të pojtë, a s'ka ardhë, i të gomë, ma t'ja kina po me ambulantën e lezë. Po s'ka lidhe, këto janë gjëra që nuk ndikojnë te kjo, por ideja është që në rast se tu të kanë prerë këtë pagesën, e para duhet ditur arsyeja se pse e kanë ndërprerë dhe e dyta brenda 10 ditëve duhet bëni një ankesë. Nuk e dinë se kanë kaluar 10 ditë dhe a keni bërë ankesën. Nuk kena bërë ankesë, se edhe skuim edhe kësë sociali. Sa ditë ka kaluar, po nuk zgjidhni punë duke shkuar në institucione zonë. Sa ditë ka kaluar? Pa shisë me 3 maj shkurt. Aha. Do aplikoni pas 6 muajsh nga shkurti, zonë, nuk ka rrugë tjetër. Po pse nuk bët një ankesë, ose ta kishit marrë atëherë të paktën, që ta dinit? Ta një bje shkurt, mars, prill, maj, që shorë korik, gusht, në gusht, do nuk bët një aplikim tjetër. Po. Mirë? Falemderit, Klet, falemderit. Falemderit ty, e dashu, më vjen keq, po që kështu funksionon. Mirë, do shkëm e telefonat tjetër, mi mëgjesi. Alo? Mi mëgjesi. Mi mëgjes. Dure për shnetje herë në rapor. Falemderit shumë edhe ju. Unë jam që të ka marrë dhe një dy herë të tjera. Mm-hmm. Me në bon halal në falë se të razojmë shumë shpesh për problemet tona. Po, oh, s'ka gjithë. Unë kam dalë pension me 35 vjetë. Kam 50 vjetë puna. Flitë e zion për një më plëtë. Për qëfar? Për me në bon ata 15 vjetë si në kanë umë. Êshtë folur dikur, se do të regulohet, por tani jo i ndërë. Zerro të vi. Qiko, mund të flitet, po ideja është kjo duhet bërë konkrete si gjë. Po, a ku mund të kërkaj unë të 15 vjetë? Po s'ka, se kjo është e përgjithshme, nuk është, po t'ishte vetëm për ju, do të ndimonim ne. Po. Më kupton dhe nuk është se ka... E përgjithshme, dhe vanë është kanë hupët. Êshtë për të gjithë, në një farë mënyre, po. Shumë faleminderit edhe juve. Faleminderit për te, trujt zoti. Ditë mbar. Shko me telefonat tjetër. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Urdhëroni. Mirë. Jam një zonjë nga Shkodra, komuna Pushat. Po? Taksat e ti kena për mi pagu në komun, i paguim, po as kena kosh me të rinash, as kena nëriqim, as kena pastrim. Fale, nuk e di si paguim, mina dytë smurë në shpi, me pension, është në dorë jasë më mori loqe, ata thujnë do të mi pagu. Mi pagu për, po do të mi ave suguru dhe edhe nevojët e smurit, ose që më shumit. Që lekut me e mora shkallaj, po me në mune i gjansasht. Unë jam e smurë, më zërë heci në për shpi teme, e që me zërë në shku me drejtë me dërinë, të atje në kryzim. E keni largë? E kam largë. Ka pasur më herët dhe janë hequr, apo çfarë ka ndodhur? E kanë pasur më herët, e kanë prish, e kanë marrë, e kanë çuar, e kanë tret. Kujshi e këto e ka marrë korna bërkejt, në s'kena ku me i helë, në shmën shkete kujshi e me i helë me bërkët ati në të rinat. Në cilë zonë? Komuna Bushat Pshat i Stajk. I kam thonë ati i kry plakot. Komuna kush? Ish komuna, njësi administrative. Ish komuna Bushat. Dhe, kryeplaku i vendos të punë? Kryeplaku ti kam thonë, na vje me i kështën, kam pasë dhe kunatin, të më ka dhe e këpëra i vendos. Kryeplaku më zësë, si silë kryeplaku koshat, si silë bashkia. Gjithë sësi. Do ta për cilim ne, d'akord? Falemderit. Shumë falemderit dhe juve për telefonatën. Ditë mbarë, shkoj me telefonu e së tjetër. Mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni.
të gjeti. Falinderit. Njët hau, që patë e zoja e kore lëftusish i tonshit. Asko kazan, asko rrug, asko kurzion, asko pension, asko kurzion këtë vend. Një këtë shpinë të ema, asko së vese një përblektori, kur një sën në në këtë zëtë vetën pleçkitje. Vetën pleçkitje. Iku, oke, okay. Shkëmë telefonat tjetër. Mëngjesi. Alo, përshëndetje. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Po, nuk jeni ju te Klodin, ka i kameran ka biba që unë kërkoj Klodin e Tiranës. Klodi i Tiranës, jam. Klodi i Tiranës, je? E. Si jo, unë jam një gjyshe moshtë të madhe, po dhe mund nuk më të flasë asho se duhet, po të të tyës, më të gjënë. Të të gjërë shumë mirë. Kam një nipë. Disa arsye e kanë qërë në shinkoll të lezhës. O të ratë ta të jetë i këj ujë. Më dhe gjonë? Po të shkeme të... Më dhe gjonë mua ti? Të dhe gjonë ty dhe... Të një drejtim. Dhe gjonë vadhe atë që i bitë e Boris. E, i ujë që i bitë... Po shko, a ke mbushur ujë? Mos jam ka bimë, që po thurë kështu të i e bitë. Po pse, mos, a ke mbushur ujë, thash? Unë jam me dy paterisa dhe i se vakë kërë shumë bushkom shie. Po ku e di unë se jeni me dy paterisa, zoj, ne po flasim telefon. Më thuaj. Ka dorën unë me dy paterisa. Po nuk të sho, o yll. E di që je bukur, po nuk të sho. Shiko. Më thuaj. Do, më të gjosh të themi një duhe një përgjigje. Nuk duhet të marrosh. Të flas? Alo. Unë po ju dëgjoj, po se di pse... U, se o kësujet e dëgjoj. I ka, pra shtyët e tia është e spitali ishur lezh, edhe ka një 72.000 lekse në muaj për ta marë, për fatë ke i si, u pre ajo, ka maruar karta dhe pasaporti, ka na një dhimë kështu në mënyrë tjetër? Jo, duhet të bëj kartë dhe pasaportën e re. Po kur është atje izoluar e bje me policia për si betë këpër? Ku është e izoluar? Në ishur lezh. Ne, do bëj kërkesë. Do bëj kërkesë dhe do shkoj për ta bërë. Dakor? Do bëj kërkesë them dhe do shkoj për ta bërë. E bëj ata në galeza që mos të vini lushje? Jo, në lushje do bëhet. E bien ata, eh? Po besoj po, po duhet marr leje. Dakor? Ti faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe ty për telefonatën. Po, nana se jam të lindja 39, apo janë gjyshe dhe më vjen kej atë një pëkam. 39, da, sa vjetë që jeti? Unë jam dhe të lindja 39, jam biti rrete kusur, po kam një qupë lakë me spitalin e lushnje, sa e ma lakë të numërin. Klodi jam unë, ju, dhja të putha një nga ekranit. Klodi, si falenderit shumë, se kam dhe televizorin apo shumë të putha si djalin tim që kam greqi, ka dy vjetë më ka arru, të putha me shpirt. Edhe unë shumë. Falenderit, falenderit edhe ty. Shkoj me telefonat tjetër, mirë mëngjesi. 5 minuta nga fundi. Alo, përshëndetje. Alo? Urdroni. Desha të pyes për diçka. Po? Kam një aplikim për një ndërtim në Luizën dhe e kam një fshatë Korçës. Unë jam këtu në Tiranë, mi po, më erdi një miratim që është miratuar që të legalizohet e ndërtimi që kam atje, dhe nuk di qarë veprimesh duhet bëjt të tani, aplikova ke Albania, nuk gjeta do të sjarim. Gjdo më të nuk gjeta do të sjarim? Dhe më thëmë, nuk arita të kuptoj se qarë duhet bëjt, dhe më thëmë, veprimet tjera më mbrapa. Po të ka ardhë do një sjarim nga kadastra për këtë? Po pra nga kadastra e Korçës më erdhi vetëm që është miratuar kjo legalizimi. Po mos duhet të shkosh ta tërheqësh tani ose e ke aty në Albania? Jo, s'është në Albania, po nuk e di duhen ca dokumenta plotësua sepse truali atje ku kam ndërtuar unë e kam blerë përpara. Po mirë, mund të shkonin te një noteri ndërruar për ta zgjidhur këtë. Not. Po. Noteri mund të ma zgjidhë. Patjetër.
Jo, atje, këtu, s'ka nevoj, ku do që... E marrë vesh. Jo, po, përthem për letësisë, nuk është nevoj që t'jeshtë në një dhe njësi administrative për notërët, sepse shërbimet janë njësoj, duke që se janë online, këto? Ju falem dhe, notëri ma zgjithë. Pa tjetër që po. Ju falem dhe. Të lutem, falem dhe, ditë mbarë dhe për ju, 8:52 ora, shkojmë ndoshta edhe me telefonatën e fundit për takimin e sotëm, në 068-99-00-008-068-99-00-002. 900. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje, komplimenti për televizorin tuaj. Grazie mille. Edhe komplimenti për ty personalisht. Faleminderit. Vini një ndihmësi madh për këtë popull që ka probleme nga më të ndryshme. Shumë faleminderit. Ju falenderoj me gjithë zemrën. Edhe ne ju që na ndihni sa. Edhe ja jeni pjesa më e rëndësishme. Bravo të lumt. Faleminderit shumë. Bukur. Do kishim dashur ta mbyllim kështu, po meqense kemi edhe 1 minutë kohë, do ta presim një telefonat. Alo. Tjetër. Alo. Alo, mos e mbyll, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si ta mbyllun ti? Mirëmëngjes, Sugvit, si e nga biri një pensioniste jam. Urdhëro, urdhëro, si që ke ngritur sot gjithë energji. A të bëftë, po çfarë të bëj nga? Ule zërin e televizorit. Ha, po. Dëgjoj nanën, jam një pensioniste nga Fieri, drita ujë i paguaj, po nuk na vin faturat as të dritave, dhe as të ujë. E di, për para se ti paguani, kërkoj janë edhe ati të ujësilësit dhe ati të dritave se ja ujëtë. Pisa është të ujësilësit, o, tha, mu vita që ti marta do vita të bje dhe faturat një të nënjën 4-5, me qëtë, o, të usilë 4-5, i tha shumë, po vera aty poshtë, e paske bezdisur. Jo, ju luta, nana, të bëftë, nana, i thash, ma sila t'y poshtë, i thash, shumë, se më su një t'atë pesi, ma sila t'y, i thash. Dhe që zëvim fare, ja veshin këshu, hajde, ma aprope, po tani dhe ne pensionistë, jemi birë vetëm, jemi, ishë qërë që rjeti në televizor, na i qash këhalë, pirinat, asë dritat, ajo baluku thot, ajo këshu, i të tëra i ben ajo, po t'japi një urdhër, atë pëse ne betë 2000 lek, për shërbimin që bëjni, paguajmë o birin e nësë. Esakt. Po qatë bëjnë nëna, me ilaqë jam nëna. E kuptum. Ma falë qoklodi. Nuk ka problem fare, unë të përshëndes shumë, faleminderit. Të përshëndes, të përqafoj, të puth. Edhe unë të përqafoj, e kalon zbukur birin e nësë, nga Fieri jam. Ujësilë si Fieri dhe elektriku Fieri. Ok, super. Ma falë shë. Asgjë fare, kënaqësi e madhe. Ishte gjithçka për emisionin e sotëm. Faleminderit që u bët pjesë dhe na telefonuat. Bët pjesë edhe përmes mesazheve. Ne takohemi gjatë ditës së lajmeve. Dhe nesër në emision, ditë bukur.